Mirë, përsëri së bashku, siç u thash më herë, do të shkojmë në lidhje direkte në këtë çast me kolegen Sara Demushi, e cila do të na jap detajet. Sara, të përshëndes, sa i takon pikërisht një tjetër ditë bojkoti nga ana e pedagogëve, por ndryshe këtë herë, jo duke protestuar, por duke u ulur e duke biseduar. Çfarë është ajo që ndodhi konkretisht sot? Të përshëndesi Dorela, ditën e sotme është të zhvilluar ndryshe nga ditët e tjera ku ka qenë protestë, është të përshkallëzuar pikërisht në një mënyrë tjetër, në mënyrën e forumit. Kanë qenë të shumta ata pedagog, të cilët në fjalën e tyre kanë shprehur të gjitha shqetësimet që lidhen pikërisht me cilësinë e arsimit në vendin tonë, pikërisht cilësinë e arsimit të lartë. Gjatë ditës së sotme janë bërë thirrje edhe po ashtu edhe për drejtuesit e këtyre institucioneve, të cilët që prej nisjes së këtyre protestave kanë munguar. Po ashtu protesta do të vazhdojnë edhe në ditët në vijim për shkak se ende nuk kemi një reagim apo plotësim të kërkesave që kanë adresuar tashmë pedagogët. Pikërisht bëhet fjalë për 9 kërkesa që kanë karakter ekonomik, administrativ, po ashtu edhe ligjor. Me mua tashmë është edhe kreu i sindikatës punonjësve të universiteteve të Shqipërisë, profesor Sander Kovaçi. Profesor, si e shikuat ditën e sot me këtë mënyrë të organizimit të protestës? Siç e theksuat dhe ju, domethënë ishte një format tjetër. Në tratë një forumi, pikërisht për të targetuar problematikat të tjera jashtë peticionit, por dhe të lidhur me peticionin, që janë shfaqur dhe kanë dalur gjatë saj periudhe diskutimi të gjërë me profesoratin. Dhe në këtë kontekst, të gjithë këto tematika, problematika që dalin, apo mendimin që ka për zhvillimin e arsimit lartë, do të përmlidhen në një dokument që do quhet platforma për universitetin. Edhe kjo platforma universitare, do t'i paraqitet në një formë të caktuar politik bërës si propozime të këtyre forumeve. Si e shikoni mos pjesëmarrjen apo edhe mos reagimin nga ana tjetër të drejtuesve të këtyre institucioneve? Po, natyrisht, ne presim komunikim me ta, ju kemi ridërguar letrën e hapur dhe përmbajtjen e peticionit prap disa institucioneve, si edhe ambasadave për informim, edhe presim që të ketë reagime në këtë periudhë, meqense po diskutohet edhe projekt buxheti vitit 2023, edhe të mund të komunikojmë me institucionin përkatëse, parlamentin apo qeverinë. Sara, kam një pyetje për zotin Kovaçi, të lutem, për para kësaj, të lutem, ndjes. Pyetje pak zotin Kovaçi, çfarë mendon për akuzat që janë bërë nga kryeministri Rama, apo edhe nga figurat të tjera, se është duke u përdorur politikisht kjo proteste pedagogve, duke shënjestruar dhe atë si person? Vazhdimisht ka pasur akuza si nga kryeministri, por edhe aktorë të tjerë të politikës, duke ju shënjestruar edhe ju se kjo situatë, këto protesta po bëhen në mënyrë politike. A keni ju një përgjigje lidhur me këto akuza që janë drejtuar edhe drejt jush? Jo, pat vetë se nuk ishte asgjë politike, çështje janë komplet ekonomike, sociale, ligjore, strukturore që ne kërkojmë një ndryshim në arsimin e lartë. Ideja, ne e theksuam edhe në letrën e hapur për kryeministin, për institucion, për presidentin, për kryetarin e kuvendit, për ambasadat dhe për institucionet tjera relevantë në Shqipëri, ideja e propagandës së palës tjetër për ta paraqitur si një nismë politike, është vetëm tendencë për të delegjitimuar kërkesat shumë të drejta të profesoratit, edhe të tendencë për të shuar akuzat që janë reale që qeveria, politikë bërja, nuk është marrë me universitetet. Pra, e vërteta është kundërta. Ne nuk kemi fare me politikën, ne kemi probleme komplet për interes kombëtar, që është zhvillimi i arsimit të lartë publik cilësor. Ndërsa pala tjetër është ajo që po politizon gjërat, përkatësisht politika, dhe po tregohet pa aftë për të zgjidhur gjërat. Pra, ajo vetë e ka këtë dëmk që do të politizojë gjithçka. Këtu nuk ka asgjë politike. Ju pat vetë edhe diskutimin, formatet e diskutimit, nuk ishte asgjë politike, gjithçka ishte teknike, gjithçka ishte me realitetin, pra po të jemi me realitetin, me të drejtën, naturisht, politika duhet i përgjigjet këtij realiteti, edhe të ndryshoj këtë realitet, duke marrë vendime, si që kemi thënë, në funksion të zhvillimit të arsimit lartë. Ka që përgjigje kisha për pyetjen tuaj. Ndërkohë, në këtë moment... Do vazhdojmë njëtin format, bojkoti vazhdon i plot, aty ku është arritur, dhe vazhdojmë njëtin format, do komunikojmë pastaj për forumet e ardhshme. Faleminderit.